Fundi zoti Goxha, me qënë sa ka qënë kryelajmi ditës së sotme, nuk e di se sa e besonit, paktën janë të konfirmuara. Mbi 50.000 ushtarë rusë janë vrarë në luftën në Ukrajinë, si që raporton BBC, dhe në vitin e dytë të luftës, numri trupave rusë të vrarë ishte 25% më i lartë se viti i parë i luftës. Grupi i pavarur mediatik Mediazona dhe vullnetarë të tjerë kanë numëruar të vdekurit nga shkurti 2022 kur Rusia nisi pushtimin e shkallës së plotë. Pra flasim vetëm për ato që janë identifikuar. Më në fund kemi disa shifra. Jo, më në fund era propaganda. Pra më në fund edhe Bashkimi Evropian, pra kryesisht Anglia, e cila deri më sot jepte vetëm shifrat që jepte Ukraina, e cila i kishte çuar shifrat e ushtrisë ruse të vrarë në 600.000, 800.000, herë qonte 1 milion, pra ishte një shifër propagandistike. Më në fund u lodhë dhe Bashkimi Evropian, pra perëndimi nga këto shifrat të Ukrainës dhe tashmë kanë dhënë shifrën reale. Rreth 50-60.000 të vrarë për 2 vite lufte ruse të vrarë. Është e besueshme? Është normale, është e besueshme, aq është. Normalisht po, vitin e dytë të luftës numri ka qenë 25% më shumë, ndoshta edhe 35% më shumë sa vitin e parë, por në vitin e dytë ka pasur më shumë angazhim. Pra në vitin e dytë ka pasur luftime të ashpër marrjen e disa qyteteve, siç ka qenë Bakhmuti, Avdiivka, gjithë ato dhe janë bërë luftime në rrethim. Dhe këto luftime kanë sjell vrasje të mëdha, humbje të mëdha në atë. Për këtë arsye ka qenë edhe numri i të vrarëve i rritur në vitin e dytë. Por ka që shifra.